6 persona humbën jetën pas rrëzimit e një helikopteri gjatë një fluturimi trajnimi në Khabarovsk në lindjen e largët ruse, njoftuan autoritetet lokale. 6 persona humbën jetën, theksoi një zyrtar i shëndetësisë që citohet nga Agjencia Publike e Lajmeve RIA Novosti. Të gjithë trupat janë gjetur, shtoi Aleksandr Vitko, ministri lokal i shëndetësisë, ndërkohë që shërbimet e shpëtimit theksuan se kanë gjetur edhe 2 kutitë e zeza të helikopterit. Helikopteri tip MI-8 urëzuan në një përpjekje për të bërë një ulje emergjence rreth orës lokale 11 gjatë një fluturimi trajnimi në Khabarovsk, një qytet me 600.000 banorë që ndodhet më shumë se 6.000 km në lindje të Moskës. Një hetim ka nisur për të zbardhur shkaqet e aksidentit, njoftoi Komiteti Rus i hetimit.